Po që filloj me fatën e parë dhe po shojmë ku kemi mbet prej premtës që i kemi të regu. Ok, e kemi muzikën edhe lotinën pikresh në Sunny Hill Festival, për ndryshe ka qenë festivali cili ka konfirmu do qifte, kështo që janë në një mardënjit mirë, se kemi një qift tjetër më pas, edhe janë këto foto që faktikisht të nga ta kanë shkruar në Instagram që nuk ka si te askosh në këtë botë. Ka qenë kështo një caption që e kanë do të dëtë. Si duket janë lulje dashnisë që thojnë. Patjetër. Edhe janë të shihur ti për shumë lidhje. Po e kemi, po që përveç kësaj ka bu bujë ndoshta edhe me babain e Lotinës, me Lutfi Hazirin. Edhe ka shkru një pasdite me Lutën, shëndet dhe të mira për juve. Lutën e kam njohur personalisht për mes fjales më të bukur, që mundet më ma thënë, kujdesuni për njëri tjetërin si për sytë që keni. A ka qenë kjo kështu këshilla për Lutinën e muzikën? Po. Okej. Një këshillë e mirë për anës Lutës këtë rasë dhe duket që është i knashme me Londrën. Definitivisht. Kështu më duket një aprovem nga... Mu po më keshët shumë e krejt komente, të e pas parasysh që muziku ka qenë për herë fans i Kadri Veselit, kështu, për kras i Kadri Veselit, i Partiz Demokratike të Kosovës, edhe krejt komente të thuj se janë e kthejnë hajgare me këtë pjesë, do më thonë për dëkëllë, dëkë koalicione dhe shumë qka tjetër, kështu që kjo diqysh shumë interesant. Dhe si do mështë të e pas parësysh që muziku a halohen dhe shkone vizitën edhe në hanë Kadri Veselin edhe ashtë që më thoqin. Pa në regull të ashtë dashuria, ka bu lufta, e limo me indru partiz. Do me thonë tash ma e reja është përveç asoj moshe, këto e ato edhe partiz një. Definitivisht. Ama për ndryshe muziku edhe pse u ku një artist, një rebel, një gangster në thonë, za gjushe ka paracit vetëm për mes muzikës, gjithmonë u kuën kështu një djali lidhjeve, edhe me Loredanën sa u kuën u kuën shumë i qetë, asë njerë skandalë screenshot që ju ka shkru femrave, ose skandalë tila, u kuën gjithë kështu djali që i ka lidhje serioze. Zdi, është një uftë ashtë, përdalim prej artistave që ndoshta rëthonë më shumë femra, ka lidhje pas lidhje, muzikë është ndryshe. Unë edhe intervista që i kom po ma herët muzikët edhe qatë sa kom arrit me po ashtu dhe energjin që e ka je, për një me ka të regu që është gëgja djali mirë, kështu e sene, kështu që... Djali për shpea, e? Tash s'po din në atë pjesë, po që i pjekun, i pjekun i matun edhe i zotin. Po, ajo nuk diskutohet një prej artistëve më të mirë. Mirë, po kalujmë fatën tjetër e të shojmë se që ka ndodhi në vikend. Një tjetër qef, i cili tash me thunë u konfirmu kërse kemi asë njënën deklarat prej të dëve, mirë po e kemi Ulli Manin që ishte ta mëmë në portale se është në lidhje me Fjolla Bekën për ndryshë një artiste vetëla shumë duket. Edhe tash kjo foto vjen ka Sunny Hill publikuat e nuk e di ashtë një konfirmim. Dilarës si duket nuk po i pëlqen me kënë është. Po, e kemi diskutu. A pja aprovën ju letë? Jo, në si kam të drejtat me aprovu, ose mës me aprovu. Se jo, në këto i kemi me komentu. Edhe dhe shkërën është ka bëjt, për është majtë pjesa e Limanit që ka këndu, Fjollave që kështë e publiku. Apo? Që me banë dhe kështë e shkru anglisht i vetë mi ajtë që unë e du, ose diqka mës ka bëjt kështë. When I love, nuk po kujtu diqka. Po, ajo mundet me qenë mandi edhe si për artistin, po kështë nuk e di. Por që i bjën të qështë e konfirmë. U kënë si një vlerësim për artistin, po mandi i prapë këtë që publiku. Po, pëse bashkë ma si dëllën lojmet me morë kucimin, ajo me qitë qashtu. Pëse bashkë limonit. A din që është yle më rritanë, nuk më një lundër, nuk më një vojzë, mas ne kemi halon kongë ma të mira, kështë që... Mirë po nuk e di, unë kësha pas dëshire dhe me pas një konfirme e mbre, pëse është shumë e fështirë me të regu që i e mbibja, me publiku. Për shka kështë që ka ndonë një foto dhe na nuk jena të ilo unë rahat, e lej modhe kur të konfirmojnë. Ama e din jo që artistat shumë prej tyre nuk i boj lidhjet publike për shka koncertëv, se tojnë nuk më vim fansat femra. Ama hitë se besoj që tonë. Jo, e besoj edhe bashkë... Jo, hitë se besoj që nuk i shkojnë femrat pëse është në lidhja.
për shembull letri vula u konjone prej tyne, që e ka pas pak kështo vështirë me bu publike lidhën me Sarën për këtë gjë. Po, do më thonë arsye kote. Pak të në kojmë si informat prej rrethit ngushtë që ma kanë tregu të letrit. Kështë që... Arsye kote. Për shembull, unë mendoj që ylli nuk është dilara kote, se për shembull vrien. Unë nuk shkoj jone, në shtas nuk shkoj në te amo kabre, si kur për shembull për Justin Bieber, krejt që i ka të ka ndosh, një në shku se kanë menu që për i këshyrë në publik edhe po martohet në to. Është një farë fenomeni që lidhen që ashtë të më artista edhe kur jo në lidhje bjana ajo. Shtu që mundet me qenë edhe kjo të ylli, nuk e dim. Muziku ku një martun për i ka mu shkull koncertet. Nuk e dyshaj ato, po ju krejt e zgjedhëm që ato. Muziku s'ka pas as qysh. Unë thash muziku është gjali lidhje, vaj sakrifikojnë me ndoj. Me ndonë t'i shka me repera në koncert, jo valla. Jo valla, pëse mundet me ndohet bile... Qa s'ndohet më thua? Qa s'ndohet si do mos në Kosovë mu bile më pengojnë, so qas shumë janë. Adi nuk ka në i farë, zdi. Menoj që se cila qikë që shkojnë më në gjysën e stratës, e mi pasë, jo në lidhje, për të pak në diqka, në i flirt, në i sen, menoj që nuk është fështiri. Se nuk e di, nuk e kanë qatë, që ashtë një po. Për ti. Hajde, kaluim fëtën tjetër. Pa ka ndonë me këta dhe? Mandi e kemi Angel edhe Dark që realisht janë për folë që nuk janë bashkë për shkak mungesës e urimet që jam e sigur që dhe njëta dhe ka tregu. Po që Sunny Hill ka qina e foto tjetër, Angel e publikon pikrish në natën që ka qenë performues ose DJ i dashri saj Dark. Dhe pas ka dhe në fët Dark? Po, kështu që po. Shumë zhumë për asë gjë. Duket është gjë okej. Para me ndoj ty për cilë dhe urimet, e lajkat, e komentet, e... Në një foto që se ka qira. E, po detajet e bujnë diferencën, se besoj që kam pas nëj krizë, nuk është që... Na i aurojme dhe shoqnis ditë lindjen me një story, me një diçka, e limo mardhonjën e ty në qështashën edhe prender një fëmijë, është që... Po, edhe mës të harojmë që shumë edhe... Mujnë mës me pas kriza, po e bojnë tjesht për vëmendje. Momentin që shumën që është një qëtësi ose diçka ka shi tyne, atëherë bojnë një cilaj që është fëzojnë për vëmendje. Tarë Sunny Hill i ka bu pak qëto konfirmime dhe aludime dhe... Po që më duket e kryetëm Sunny Hill. Hajde kalim fëtën tjetër nëse veç jemi... Po, oke, kemi Dafinën faktikësht edhe e cila ja uranë burit të saj të arshëm ditë lindjen, duke i shkruar jo vetëm sot, por qëtë ditë është dita jote, zemra ime. Nëse e marim edhe e mojnë, urime ditë lindja jetë edhe ja ka bu tag. Për ndryshe, Dafina ka thunë që dozme në ka pas sezonës. Po. Gjushe kemi treguna një vitë për para, më duket, në të torë që batë më thunë. E kongë në real të gjutë, Dafinës? Po. E mirë, ritmike, shumë e mirë, kështo edhe e po që u pëlqy shumë. Shumë mirë. Edhe shumë duke të dhushë me ofër. Nuk më duke të në interesant të dhonë dhe qka se më duke që nuk shumë njërë. Krejtë mira, po dhe. Oke, hajde kalujmë fëtën tjetër. E kemi Arta Bajramin, e cila po vjerë me një album, faktikisht. Edhe kështë disa këngë për me i lansu edhe që është ma interesantja se ka vendos me i bo pa videoklipe. Vetëm me audio, vetëm me i dëgju edhe të regoj në story në Instagramin e saj. Për ndrysh albumi që e 038. Edhe tharë që do të lansuat se cila do të ketë pa ko për me i dëgju publiko. Mirë po do t'je në form audio dhe s'do t'ketë videoklipe edhe është vetëm për veshën. Kështë do vesh me i dëgju. Ato ka me kohen Arta e vjetën që t'aj bon. Unë e këmë të soj, haloj këmë, kështu që dhe i ngoj shumë shperë, kështu që bashkë kësha pas qërë. Do ashtë si baljoda, i trashtë që i kam pas, a, i shkuen, te i për mirë me uri këthy, paka shumë qatë të zhondrën. Që duke konga e blerës edhe e keme, po me njëherë, në duket pas kësoj. Se mështë i kem të full për kongë tjetra. Po, është për punimi i kongës këtheute me artistën Bejti. Erejnës kejmë.
Qështu dok Dilara, se nuk e baske shumë pëlqyër për më doke. Jo, heq. Dhe më thonë, veç hajtë të bojna një kongë. I shikojmë pa klikimet, nuk e di, këtheu të është super kongë. Klikime sigur duhet me pas përshkak se na e dina sa kongë mirë është këtheu të e vjetra, dhe më thonë. Edhe kretë me ze kam prit me këqyrë, qështë po delë prapë. Unë paktën për që ata kom himë ndëgju, edhe me ndoj që... Unë menoj që kur dënë me bo një remake, remake-u duhet me konë shumë maj mishë dhe saj vjetre. Këtë rast ishte shumë maj dëmë se sa. Unë për vetë nuk e kom të zhu enda. Asë blerë nuk kom kishë emocionin e njëjtësit vjetron. Bejtim ka pëlqyn kongën e parë, jo 2-3 kongë që i ka publiku. Jam mërzit e ka kështu te për të mirë. Ka pëlqyn edhe kongën e fundit që e qitim, që të kongë jo. Nuk ka kam pajtu njërës me Dilarën, se komentet YouTube që i nga në shumë mira. I pas ka pëlqy konga. Qa me në tja, thu i fshin komentet e negative? Negative. Nuk ma merë me. Se unë më djej, i kom po adaptitine. Sa views që i nga? Ok, njështë të 9553. Që sa është publiku? Se ka pas që 15 orë. Ka pas komente mbrom që unë i kom ledzu, që jënë konë që mësë bëni bre remake kongve të vjetra se veç po i preshne, shumë i të e në konë. E? Në YouTube. Mu pak me këqyrë, se të i pas parësysh edhe jave. Sa, ju vëju për qaja? Unë e pëthamë sështë që e kom dëgju. Kjesa e blerës nuk ka që shumë së më pëlqy që e kongë, se më pëlqana jo bejti shkom pak si rap, kështu që nështë nuk e di, së pëti. Të këshyrë mësa për pëlqejet, arsa për ngohet. Jo, me këshyrë po, nështë adhë dikujna i pëlqen, të ashtia ndryshën. Më thash, 2-3 kongë ma herët bejtis, më kam pëlqy. Konga këtheho të blerë të qekë nën originalën. Ta shkupto që s'ka ndryshu të këse kjo, për mbasë mënyra e stilit këndumit. Po, e ka ndryshu në këtë kongë. Edhe unë nga i halo këtheho të. Edhe halo nga i kongë të vjetra të blerës, të për shumë pëlqen. Unë edhe që blerë ka pas atë momentin e vetë që u konë top edhe s'ka pas në shas konkurencë dikur. Pa. Por që, unë nuk po të flasë. Erblinit po i pëlqen shumë, po thotë kushtrimi. Mirë, mos i pëlqen Erblinit, Erblini koshi jetë të nestë. Ok, si jam të japo edhe projektet e blerës, edhe nuk është që i pas kanë marë shumë klikime, për shambull blerë me uken që një muaj, dy këngë faktikisht, edhe pas kanë 478.000 views. Ma ndjej një këngë tjetër në bashkëpunim po ashtu me Nati dhe Ervin Gonqi që 2 muaj 1.6 milion. Me Eli Malaj po ashtu 1 milion që 1 muaj. Po blerë o si blinë klikimet, me siguri, pra ato adhës si janë shtu. Ajo shumë e mirë. Unë e thash edhe për Loredanën që e tregun. Okej, e kini projekt që ndoshtë ta pëlqejet ma pak, pëse dosh pa tjetër me i marë views dhe me gënyu. Shambull edhe 400.000, 500.000 nuk janë pak. Jo, në kontrolin ka projekte 30 ores që nuk shkojnë 1.5 milione dhe edhim qëfar artiste është. Po që edhe kjo konga fundit e dhuratës që kishtë publiku me këtë turkën, në këtë viewsat. Shumë e mirë. Po, po viewsat kur t'i qësh është ka gjani fatalimi. Po, sa e ka qitë në... Për 15 ures, se 6 me turi ka pas veç 30.000 ka, se me thonë, tash 6 ures. Nështë ta me turk nuk i blinë. Po, kanal të ati është konga. Po, kanë që që ishte me këqyrë kështu viewsat. Po, që 3 dit, ka 400.000 views. Po, e më kënë të na i kishë bukje 8 milion që 3 dit. Po, nuk e di jo ndë emrat testuar. Që shumë mirë blero, që nuk i blenë klikimet, vazhda, po njësaj, me qenë real, me krejt neve. Po, pra, më për shambull, mendoj se Butrin Timire është një një prej. Prej artisve që nuk ka uqë kështu. Ju që nuk ka kun kite, po nuk e dip se me ndonë që do të më kune nevojshme edhe me i blikë këtimet. Po. Se kumë të ti jonë hita, jonë kumë që nguan, është një super artis, po te klikimet, halua pa u po dëmë dhe torë Butrintive që i bënë 2 milion. Po. Në asë 2 milion nuk i vrasë. Unë e pata të regu që një artist Central si botëror, ta është e ka pas një... e lansoj një klip, edhe ish 1.9 milion views për 24 orë, edhe ke një worldwide, dhe tëtë u ku një super vendet botës, që do më thonë ti je nëmër një në botë, veshme 1 milion, 1.9 milion për 24 orë.
e mandejte na bujnë edhe ma shumë për 24 ore dhe nuk dalë që është numër një worldwide në gjithë botën. E që kjo është ajo që so mandejt që i kuptojmë, so reali është edhe i blejnë views. Ok, kaluim për të... Hina me këqyrë të tajna, i ka të kjo ka nga si aj 3.7 milion. Unë mendoj që i ka pikresh që ashtë. Po dhe reale, po du me thonë, nëse shohem e krahasojmë 3.7 milion me shumë kongë të na që i kanë ka 22 milion, që janë publiku të njëjtë në ko, tajna e ka senzacion që të kongë, ku da, do me thonë, ku da në përbot, e ka pas kështu të rëndit në top kongë të madhë në dëgjume, do me thonë, ka edhe influencerat që kanë me miliona followers në TikTok edhe Instagram që kanë gjithë kongë video me kongën e tajnës dhe mi pas vesh 3.7 milion ku është mandej sensi i krejt këtyne të tjerve për shambull që asna vetë nuk i ndëgjojmë në ashtë të disto kongë edhe definitivisht po kalujme edhe të këpëtë tjetër më duket është Luis Ailey cili këtë herë vjen me një balot kështu e la repin po më duket shumë i raka mu mu për qaj për vite balotën po dhe në me urmë nëjë që Luis është qëton që të kam e kemi më fal i tituluar balota edhe mos të arrujmë të cekim që këngën me këtë gjizin numrojnë 14 milion klikime. Wow. E kjo i pas ka marrë për 14 orë 222.000. Para dyjave, po dykoj një kong tjetër. Ashtë Luizi dhe një kong tjetër. Me getin, adim se me që kam ujtë mu kliku, po jo qatë shumë. Pra, po veç për faktin që është kritiku qatë shumë. Ka bo shumë kuriozitet, po e një me qyre. Po, a keni po koncertet e Luizit, të më thonë turneon Balkanik, që quen në Instagram. Dhe më thunë është e qudetshme, një natë ka 2-3 koncerte. Po edhe në... Një artist që asë pak muzika e ti nuk është për koncerte. Në Skenderajmë është ka bon që e kishë majtë fakt një koncert për diqka në... I bojnë ditët e verës në Skenderajmë. Po. Në disa qytete në fakt bojnë kësila i organizim. Edhe ke Luizi, është në diskutim dhe me njerës të ashtu kënë ka pësetu, në minti që ka kënu Luizi ka pas një numër kë se e ka përfundu Luizi, veç këshin fillu mu... Jo në qkipa? Dhe më thonë që shumë të edosh. Është. Është e në për momentin. Pa diskutushme, vetëm se e kemi cekë dhe pak ko me parë, pra se marë vera, nuk është muzika e ti për koncerte. Edhe pësë... është një diçka që... A i kemi një shambull të thunë që është një bëshkojna të Luizi, sonë të në klab. Jo. Po Amri, veç Amri ti bre, e ka buqë. Amri, me razë në indje. Po për të valjas, po përsoj njerëzë që jenë të po Luizën, adhe dhe hajtë shkojmë të këqyre. Qam YouTube-ët. Definitivisht, po në është da veqe me po si njëri që është real, shkojnë edhe në klab. Se për ndryshe... Plus që është i martu. Me fmi. Me fmi. Nuk e di për ndryshe dashuria që a dhojnë Kjarës dhe Luizët, prej fansave është shumë e për shëbret të cilë e ka një moment që të befasën kështu edhe që së dina zvetë pëse jetu e doshtë definitivisht jenë të jetu his prime kohen ma ori kështu njëtën e ti edhe i ka cek edhe vetë okej këthemi të bebe edhe është bebe regja e cila i ka publiku këtë story edhe që thëtë Shqipëria po duket mirë në mua parëme të qarë përkëtime mas në i falë shqip po nuk përkëtheje në të zene është kjo foto që i ka publiku me Monika Kryemadhi në Shqipëri po ashto Bebe Regja ka qenë kështo shumë aktive më të ujse ka i ka publiku në story që ka do që ka bo dhe sa ishte në Kosovë dhe sa ishte në Shqipëri po më duket kështu i ka pëlqyë Shqipëria në Bebën. Sa ishte në Kosovë, bile kështë publiku, kështë qenë pjesëmarrëse në një dorëtëm. Po bre! Dhe më thonë si person special më duket. Po, e vë në bepasua, nuk e di a kena i familjarëve që kanë shku kështu për me budi shka ma interesant. Nuk e di në Kosovë e ka atë. Po, e vë në poshë në TikTok një video. Po, Bebe, kështë publiku bashkë Bebe, po në story është pa në publiku me. I ka shku befasi qiptet, do me për që ata kja shumë kuriozë me dit a e nje, a ka e na i lidhje apo thjesht ka pas qef në shku me po një dosë në shqiptare imagina nëse është kja tjetra shumë me tonë sa me patë dush më kun a i që e mërtu nëse e shojmë qiftje nuk ka reagu
Po. Shumë, që nështëta wow. mundet me qenë që... Mund të me kondi qëka ja. Pak e pretshme, ose që e ka njohë një një tjetërin. Nëse e gjejmë TikTok, e këshim komentu edhe në... Po që pëlqyre. Në dalje. Erblinim për kujdeset, besoj. Për këtë që pjesë për mirë po, Erblin të lutëm, ma transmitor një dalje dhe Capital Teen video në Instagram që rëzohet sa njerë edhe Burna Boy cilit e këshim po asë kështo për një me që ato i shkuen me thunë e kanë lunë ka se joni person po, se dy persona dy artistat njëtin të vend te kish provu dhe dy kështë tjetër person që shkuen besam që po po qka më bunë ose me po kjo rrugë si edhe vdek kjo rrugë ka me pruvë dhe ka me pruvë i shkuen në njona pri aty në mejme që i shpërshtohet, okej? Që i kemi edhe Capital Teen. Shtoj përfuar. Amo shumë për të mojtë. Amo, bëtë bu për qypje se e kishte publiku në Instagram, bashkë kështu... Po më si roste në gjithë ka bërën. Ashtë e videoja e ti edhe Burna Boy, ku tha cili e kishë shkru Capital Teen cili urëzu ma mirë. Po. Ju ka përshtat shumë mirë, do me thunë. Që, kje rrugë ka me pruvë të eki. Nuk e të. Ai momenti kur qosh në atë në gjysëm qohet ju. Ata që jemi, po. Vishë edhe për në apoj ishë rëtu këgja fort. Po, a i ma shumë bële, së sa kapitali, se ty ishë mojë, pëtëm këgja mirë. Po, ato duftë me qu, në fakt, sigurimi. Ok, shojmë edhe ato tek Instagram i kapitalit. Se i ka publiku shtu të dëtë. Me të regu Capital Teen që nuk është i vetëmi. Që është të rëtu. Ju ndodhë, që është tashma e ke po që është munohë në që është në zjerën, do më thonë Capital Teen vazhdoj edhe nuk tha kur gjë. A e kemi po me lindën me një koncert që këthejët edhe... Po i përta DJ. Me sile shumë jo e duhet. Prishje, në fakt, mixtis. Dhejtë së më duke të regun. Okej, kemi dhe Burna Boy. Kë skandal, Burna Boy. Burna Boy shumë kash, brato. Këtë të zbrit poshë që me vedije, që kë? Këtë tjetëri? Amo, që avë du me përmend është që Capitali u dukë te për mirë, do me thonë te për festival të skevesh, te për performance dhe qysh është ta. Definitivisht po. Me dalu bre pak qysh është me dojnë skena, bëdin... E po është aty një komend që më bërë në boj e pas kanë krasu me Ryanair. E të mbulinë. Fikse që është dhe sa urzu të qyshë, se dhe ke njeri asë shpo bjanë. Alo, se ke marrë gucimin me pluturu me Ryanair, kështë që nuk e dhja ka me kucu muna jetë. Nuk e dhja sënë. Se është viral kështë në internet që ka si turbulinca e... Po. Sa që bujnë hajgore dhe veta, me thunë kompania fluturimet, shpërndohen mimet ndryshme. Po, shpërndohen përti. Aviacione. Jo, interesant. Për ndryshe... A u krynë, a? U krynë. Se e di që më thanë regjia ma e rëtë fundit, të tani nuk e dita, a u krynë a ju? Po tani dojnë që shto, e po, e kemi dhe bebën që po e komentojnë, okej? Na që e video. Nëse mund është me zotë të... Për ndryshë shumë e thjeshtë. Shumë. Shumë. Okej, copyright. Wow. Për që? Shumë e thjeshtë në një kërësën, eftume. Ka gjakve ka sërprizu, nuk e ditë se... O nësë pas në poqë sekuenzën kërësore. Ti që shke për njëhet pak... Po. Në stiklet, si s'po djafi një, shumë kështa po që është në ditë. Ju lutëm kur do që ka qenë pjesë në dosë, ma të regoni nëse Beberexha i ka pozë që ka qiftin. E ka njoftë qiftin. Ka... Wow. Po. Edhe Beba, edhe Nusja. Por që ti për mirë, që që shme të për Shqipje. Nuk e di vera tipike shqiptare. Dosma, festivale, artista, klobe, qka e simbolizohet Prishtinën ma shumë verës pas t'yne. Përsa një hella, diqka, të gjuta... Jo, përdoj mirë. Mirë është gjithë qka e temë, së gjithë qka pozitive. Ve cila performanci për që e masë shumë të epi krejtve, kush me ndoni që për një me e ka pas performancin e mirë? Gjithë i snej, definitivisht. Në krejtit? E shkon zdi një nivel kjetër. Organizimi që i kishë bu me krejt njerëzit që i shkona të, që i kishë organizu me bajt, me pejt
video, dritat, gjithçka ishte në kontrollin e tij. Ato janë artistë botëror, domethënë performancat hyjnë mendohet me jamë, po patjetër edhe mendoj që është e Bibës. Po janë konkret mirë edhe Burna Boy edhe DJ Snake edhe Stormzy, nuk e di krejt. Se është i festivali për masa të tjera, jo që a shojmë në... Ma ndje kemi yllën që u kuën live. Që unë mendoj që i vetë me artist shqiptar që e ka meritu mas shumë t'i qatë skin. Definitivisht. Do me thonë me kuën është festival, nuk është club. Mendoj që duhet për një me mi shumë rëndësi performansës edhe me këndu live. Nuk e di pse i kam problem këndimi live. A dhe në festival nuk shkën kërkush me ndëgju muzikë play back. Mendoj që festivali duhet me kuën shumë i madhë, shumë big, si paraqitje, kështu që menoj që Yli është prej të vetëm që e ka meritu për një me qatë festival. A ti sa fshqiptar për klasë të tjerë, sigurisht që... Po që të mirë kanë qenë për gjithësit. A tjetër. Mirë, falinderit shumë, Shika. Falinderit, Dilara, Gnaci si